Mirë mbrëma shikues të Radio Televizionit Publik Kosovës, miq të emisionit të Nza, është unja erdhi shumë shpejt dhe për i takuemi pra bashkë, kemi përgatitur materiale nga tereni dhe gjithashtu kemi një mysafire shumë të veçante, cila ka publikuar albumin e saj For You My Son. Për këtë minutave në vazhdim, për tani është momenti që vetëm pas pak në studio të na bashkohet Enkelida Gegollaj, ku me të do të diskutojmë lajmet që kanë karakterizuar Lam pas, pra bëhet fjallë për rubrikën tonë InstaFace dhe Enkin e mirëpresim në studio, vetëm pas pak. Shikues e dashur tashmë, kolegën Enkelida, në studio, ku me të dokumentojmë ngjarje që kanë karakterizuar showbizin vendor dhe atë ndërkombëtare, që përbesoj kanë qenë në numër të madh. Enkelida, fillimisht përshëndetje. Përshëndetje ty edhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës, si dhe të emisionit në Nza. Qysh ka qenë java? Kjo javë ka qenë javë produktive për shumë artistë vendore. Për sonte, Bardi ka publiku këngën e tij më të re në bashkëpunim me Elvana Gjatën dhe DJ Gimin, kënga titullohet X. Kjo këngë është Spotify e për videoklip duhet të presim vazhda. Një këngë mjaft e mirë që për pak ditë është publiku në Spotify. Si zakonisht, kjo dyshe nuk besoj që do të na kishte zhgënjur. Ashtu si që dim, projekti i fundit i Bardit ishte kënga Angelim, kurse nga kënga pite të publikuara gjatë këti muaje. Dhe dhe Elvana dhe Bardi janë dy artist që nuk pëndaljen së prodhuari, si e lori këngë, qëndrua në hite, një bashkëpunim interesant, realisht i papritur, shtot të faktin që është DJ Gimio, një nga DJ-t shumë të përfolur, sidomos në meme, virale, me të dalë, kështu që pa diskutim që do të jetë një nga hitet kryesore të këtij viti, cili është lajmi tjetër. E një Disha, kënga titullohet Haram, Adelina pas një pauze një vjeçare, po themi aty këto diku në afër, me projekti saj fundit ka qenë kënga saj të parë për vitin 2022. Këngë kjo me tekst dhe muzik nga Flow Music, ndërsa Adelina Berisha, një nga artistet e cila ka filluar qyshe vogël, ka pas suksese, ka shënuar suksese dhe mëdhana karierën e saj. Me të sjellur, me të publikuar këngë, fillon edhe për folët shumë. Këngën e dëgjova, një këngë shumë e mirë. Më pëlqen mënyra se si trajton. Paja në videoklipit e saj. Patjetër, fantastike, shumë e kujdesshme në anën vizuale, kështu që edhe Adelinës ne i urojmë shumë. Kush po ta merr më njëherë? Ka pas shumë, unë s'i them, po ti lutu më mirë, ti din më mirë. Një artiste e re, e cila është Alketa. Alketa ka sjell këngën Kuike, me tekst dhe melodi të bërë nga reperi Bardhi. Nëse nuk gabo, Alketa ka qenë ai me bashkëpunim me Bardhin, me këngën Drëndafel. Alketa është pjesë e labelit të Bardhit, ku është Labeli është në menaxhimin e Jetmir Agaj, një talente, ai kjo jeton një jashtë vendit, nuk jeton në Kosovë, pritet shumë të shëndrojë këngëtare që sukseset nuk kanë me i mungu dhe pse jo me sjell shumë hite, kështu që ne do munduemi, do ta vetëm pjallojmë pak kohës, pasi që ajo për jeton jashtë, dhe deri sa të kryon pak më shumë kange dhe pse jo e ka plan tjetë sajnë e më Alketën, kështu që suksesë Alketës, Bardhit, Jetmirit, një kompani fantastike kjo. Atëherë Arbër, lojmë Kosovarin, Dardan Aliu, i njohur për publikun si DJ Reguard. DJ Reguard ka sjell këngën Halucinacion, kënga e këngëtares franceze të pop soul Imani, të vitit 2016, Don't Be So Shy. Djali nga një emrat më të kërkuar të DJ-ve në botë. Ka pushtu top listat botërore, është një nga DJ-t kam pas, dhe
e di që ka qenë një nga netët të paharueshme, emisionin ZA, ne e kemi përsjell karierë. Shënon këtë sukses të jashtë zakonshëm, dhe përbesojmë që dhe këj projekt kome qenë po i tilë si që ka qenë në viteve. Prezentoj mesafirën e parë personte, cila është kronika që kemi prezentu. Po, kronika... ...video pani. Pasioni i ti për të promovuar vendet të ndryshme të Kosovës përmes videove të realizuara me dron, filloi qysh në kohën e pandemisë. Është ky fotografi video kreatori Fitim Sopjani, i cili deri më tani ka realizuar disa video promovuese, të cilat shfaqin bukuritë natyrore të vendit tonë. Që 12 vjet ja ku njësë më morë me video dhe fotografi, që shka lind ideja me bo video të Kosovës, ka qenë mas pari pandemia, kur unë ja ku njësë ma shumë më morë me natyren se umbëllën pak, edhe fillova me dollë ma shumë na për natyrë. Njëjtë në kone i kisha pajisit pak ma të mira tani, i avancova me pajisje dhe vendosa me i paracit vendet e Kosovës në njërë profesionale, më thonë me video profesionale. E po që po pëlqejnë shumë videot, dhe së da soj dite, unë vështë që më të pru senem shumë të mira, dhe më thonë video shumë të mira për Kosovën. Tash së fundmi jam të e bo promovimin e vendeve më të mira të Kosovës, malore që i kim, turistike. A kime një bashkëpunëtor që të ndimaj? Jo, zakonisht të një bëj krejt vetë. Unë jam multimedial në këtë punë. Tu fillu për gjirimit, montimit, ideja, krejt i bëj vedë. Më thonë, nuk qëndrën në biku është përsa një dytë me mu, zakonisht krejt i bëj vedë. Cilat nështë janë ato vendet që ti i gjirojnë ma me dëshirë? Vendet që shkojnë e zakonisht që i gjirojnë ma me dashni janë mollet e sharri, dhe këmë cekë edhe me heret, aty knashtë në kërë shkemi gjiru. Ka pomje të mahneqme. A të regam një eksperiencë interesante për brenda këtyre 12 viteve që të ka ndonë? Eksperienca ma interesante ka qenë para 3 vitë ka bëj, kur unë këmë fotografu i pari dhe me thonë në Kosovë, në ashtë edhe me gjërë, lundërzen në liqenin e Badovcit. Dhe njëjtën ku unë këmë fillu dhe ja këmë bo një dokumentar asoj gjallese, që njëna shumë me fatë, se nuk kam ujtë me po dhe thuj se kërkosh kanë shku me ditë tëra, po ajo ka qenë diqka fati jam, po. Edhe njëtë në ku, dhe më thonë, kërë këmë krytë, këmë po që unë dhëtë me vazhdu ma shumë më morë me këtë punë që jem të bo, me videon si do mes. Edhe njëtë në ku ka qenë edhe shtytje për mu, me video matë mira, dhe më thonë, lëvëm dhe rëzanë liqenjën e Badovcë. Fitimi thasë se kjo punë ka edhe rezultat, dhe të malurë. Po, nuk është e letë, të e posë parasysh se unë kushkej me gjiru ma të larta, është ma rezik më në gjitë, ko rezike, edhe zakonishtë në shkej shumicën e kuës vetë. Po jo, ka një herë malë, dikon, po shumicën e kuës shkej vetë, për arsye se zdu me posë presion në dikojna e këri që a bonë e këmë që dhejre sa të di që e këmë gjerë për amjën e mirë. Menoj që është pak e fështirë, si do mas, kur kam qenë mollet e mërë. Nuk këmë posë shumë një uri për orteqet, aty e këmë bo një gabim që e më shku vetë, po e pranoj, po si do që tjetë, videot kanë dollë fantastike atje.
provuar video më të re me titull Ski Center Brezovica, ku përmes këti projekti synon të promovoj bukurit e maljeve të sharit, e në veçanti qendrën e ski. Ideja e Brezovicës, dhe më thonë, është një ndër projekte që është të mbështet nga presidenca, dhe më thonë, ka zgjo dykon rreth 3 javë ndoshta, që kom shku me bëjë xhirime, se ka njëherë nuk më marrë ke kuaj. Sa e përket, a kom arrit me nxjerë atë pomjen më të mirë, videon më të mirë, mendoj që unë nuk jemi knasht kur me vejten. Gjithajt videoja është shumë profesionale, shumë e mirë dhe njëtë në kohë mujnë me përdurë edhe ambasadat e Kosovës, vetë presidenti me promovu Brezovicën këtë rast. Të regon ando një rast, kështu pak më interesant që kanë dohë gjatë realizimit e videos. Ja qesha dronin ka kryt, ata nuk e deshin. Edhe ka pos rast e kur reagojshin keq, unalshin, nuk deshin qa nuk dikur fillun me bo dhe levizje ma të bukra për para dronit edhe kam do ishë për shumë. Këto kanë qenë disa ma interesante, s'ka po diqka. A i adhuruës ma shumë i qërime për të stilës? Aktivisht i stimi shumë edhe shumë pëlqen me gjiru dimrit, po edhe vejrës normal, po dimrit kështë do që një din që vërne shumë e du dimrit. Movimi të vendeve të ndryshme në Kosovë, synimin e ti janë edhe për te i Kosovës. Brezovicën, normal, ëndrat e mija janë ma lartë, por njëherë du mi krytu më kalon kur i pat pa a e din ti e kjo nuk është hera var që mu po mdodh a e din e asë së marron mu se ndryshë shumë është nga dhme më pas e di që ki shumë ma për mu po lak në jemi tash jam trënda fil e po brez djerë me mar je oksigen pa ty nuk se gjall i vetë misen që pon në ndaj larkësia jon unë e di që ti mun prev shpejtë më këthin në prav larkësia kreon zbrastina në zamrën teme dhe në zamrën e tina larkësia kreon zbrastina to me pas nga tse me to mirë po nina oh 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 mungon rezja djelitim unë po një vetëmi ku nuk të kam mdridhet zamra si vulkan driti dhe ti rrugës që këm bështit në kronë tan shpirti ju të stoli am beson ku zamra jam pushon se jam trënda e mu brez djerë më mar je oksigen pa ty nuk me se qal larkësia jon unë e di që ti mund pret shpejtë më këthe në prap larkësia kreon zbrastina në zamrën teme dhe në zamrën
prastina, du me pas ngat se me qomir po nina. Mishë të dashur, u kuptua pra tashmë, me neve sonë të është Jehona Lik. Jehona, erdhe. Erdha. Fillimisht, për falenderojmë Rinorin shumë, Rinor, për ekzekutimin, fantastik, për falenderojmë. Tash në fillim që ke lansu albumin tuaj For You My Son, album me 9 këngë edhe të gjitha tekstet vetë. Qysh po njihesh, fillimisht? Shumë e lumtur, sepse mendoj që çdo artist, çdo këngëtar ka qef që ka veprimtaritë veta muzikore me albume. Kështu që si fillim ide faktikisht ka qenë kahmo. Mund u bo qështë puna që me finalizu. Edhe titulli interesant, albumin dhe t'jagelon emrin For You, My Son. Tregona pak për këtë periudhë. Kretë që po bosh nanë, tani u bo publike, gjatë saj ku e paske punu, realisht, dhe performove këngën. Okej, do me thonë albumi që shetik edhe ti maherët për mba 9 këngë, po ndalem të titulli që thë. Ka e 9, për ndryshe e fundit e albumit tim, që i dedikuat djalit tim. Do me thonë, nëse shtrot pytja pse, fillimisht kënga ka qenë e shkru me në gjunë anglise. Po ma ndej të fillu pe i familjarve, edhe ri. Të ngusht më thanë që pse, adi ma se ke këngë të tjera janë në gjunë Shqipe. Unë e kom poqë se qashtu e kom një. Edhe, po ma ndej thash me të vërtet të shë ma mirë që me këthy në Shqipë, kështu që e kena këthy. Po gjithë se unë e... Po edhe të gjitha këngët i dedikojnë djalit, tem për faktin që prej që ka lind aj, në kam mas shumë tipo, e shumë që gjithë rrethi jam familjarë edhe rrethi rinit, ndihen mirë edhe në bërë edhe shumë. Kështu që në përket këto këmë vendosë që gjitha këngët më herë që i këmë pasë edhe këto që i këmë bërë, mja dediku. Jem Lenon. Po. Emër interesant se kisha dëgju më herët edhe pyta e kish me dy nëja. Po. Tregona ka ka ardhe emëri. Me pa gëzu fëmijën me emër ish pa e ge vështi. Ish një problemi madhë sepse nuk po të do ka fëmijën. Lenon do me thonë person i dashër. Okej. Po njëve nga o ka po lidhja edhe me Beatles, John Lennon. Që me alon këtë amër. Pi marim albumin me radhë, nën këngë, cila ka qenë kënga që mas shumë ti t'ka më... Bitat, instrumentalin... Cilëgona, ku shëndrën rrë pa këti albumi edhe pashë, Komuna Prishtinës, dhe me thonë t'ka... Kulturë në Prishtinë, e tila më ka ndimu në finalizimin e këti albumi. Sepse më brapa qëta kongëve të mija. Mirë po, pjesa orkestrimit, post-produksionit e këtë këto, do me thoni po më bashkë në studion e rinë. Së këtë mundin edhe punën që e ga po. Edhe faktikisht që e kom cek edhe në album, rrugën timet muzikë. Gjithmonë ma pare e letë. A është kritikus. Se është e letë me bashkëpunu, po visha është kritikus kërë vjen punat e... Dytëri eri jo se bone mirë. Au. Tregona që është funksionane, dhe më do në tash përflasim në anën profesionale. Ne produkti studios, unë ndimoj rinin, sepse 90% këngëve që bani kënojën për këngëtarët e tje që ata mi mësu me miknu. Edhe shpesher edhe tekstet, vijat melodike edhe back vokalet.
Edhe shpesh herë në atu punu për tjerë këngët e mia mesin mbrapa. Si zakonisht. Si zakonisht që ndodhë dhe unë e kam këtë ankesë. Mas shpeshti që... Më rini për e ku me konga jam. Pa, të në qëka dalimi, që ti s'paguhna të atjerë t'paguhin. Kjo du t'me qenë sigurisht. Jo, jo, se me të vërtit që gjithë se kalamaret shumë më ndimon. E të pjesa e kritikuste, shumë unë jam tip që kam qef shumë e improvizu, e kam atë... kam të lindur, e kam natyren që s'muj shumë rafsh me kënu. Pa bo të improvizime, do. Je hona këtheve dhe një rafsh, ma rafsh. Sa ma drejt? Sa ma drejt, ka qef, se thot që njështë dhe ma sadin, ka qef pak ma të leta, ma të tesh, ta në mënyrë që mi mësu pak ma let. Sa kod ka marrë albumi? Cila ka nga parë që i ki bo, cila është të fundit, a i ki shku me radhë? Jo, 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 nuk jenë, e kënga e parë e jemja, është kënga Era. E ever kënga e parë që e kom po, ka qenë pjesëmarrëse në Top Fest. Pa tjetër që e kujtoj. E kemi këthy me një version paka shumë unplugged, tash për album. E mandej janë gjitha me radhë, dy të fundit janë Sëngrohet zemra ime, cilën e kom shkru gjatë kohës kër jam konë shtatë zonë, edhe u dedikohet gjitha viktimave që e kanë mbjetë nga Covid-i. Ka qenë një periudhë shumë e keqe faktikisht, sepse këtë ajo periudhë ashtë të zanis, më ka shku të rujtë mos për mbjen Covid-i, të njëtë në kohë të punu, po në fakti, në momentin që u prekëm gjithë që humë për më të dashure, dikush t'i kënë më ofër, dikush pak më larkë, po kanë diku qatë periudhë jo një ashtë të po edhe, është kënë që u dedikohet atyne, që ka me qenë me videoklip që do t'a publikojnë në mars. Kjo kong, edhe konga djallet janë kong të reja, cilat akoma nuk janë plasu në YouTube, për faktin që përdu me i plasu me videoklip. Ok, më gjetë në Spotify, në iTunes, Deezer, që kime nuk plasime? Jemi tupu, për momentin YouTube tirat janë, kështu që do t'jene të gjitha platformat. Online, YouTube? Online, YouTube, Spotify, e të tjera, Deezer, po. Ok, kong me videoklip që do t'i realizohen janë? Sëngrohet zemra ime, For You My Son. Kush ka me bu, a je në fazën që... Jo, faktikisht për Sëngrohet zemra ime, ne kemi konceptin se qush ka me qenë. Dhe me thënë, ori i fmive Okarina, cilët kanë me më shërqëru gjatë videoklipit, sepse kemi mishtisi kërë në refren, edhe ka krejtë bardhë, pa ka shumë që shtë do... është një pi... Më zvolja ma shumë. Ka alo pjesë tjera, po kështë diçka do tjetë. E kemi mendoj... Në klipi për kongën For You My Son nuk e kom mendu me kompliku shumë, për faktin që është shumë kongë e ndjeshme, edhe është kongë që më ka randu në është ta ma shumë ti emocionalisht dhe i sa u përfundu. Kështu që ajo nuk besoj që do të angarkoj të që edhe mu kënojsh. El Amor. El Amor është një kongë tërin e kemi punu verës, rritëm latin, të cilën e kemi po bashkë me Merinin edhe me Zapin. Zapin edhe Krisin, Zapin Arve. Po edhe rritëm latin, e gjallë që mu njëst me valzu edhe me një atë vajbin e vijë. Lotët është një kongë e cilën e ka bo në gjatë Matula për mu. Për një festival, po, në gjatë i gitaristi. Ndërsa pjesa tjetër është për nga Rini, teksti është kru nga onë, është një kongë shumë e mirë. Në album, po. Edhe besë që kina me bërë, po. Pre të serinori shtoj të shka, që apërë në... E kemi me kënu pas pak, okej. Tërë është edhe via melodike edhe tekstin e kom po vetë. është një kongë që fletë për një... në prak të përfundimit, por që teksti shpreson që do tjetë ndër dhe nuk do tjetë një natë. Një natë është po ashtu një kongë me cilën ka marrë pjesë në Top Fest. Edhe ato e kom shkru vetë, pjesën tjetër e ka Borini. Kemi pasë shumë sukses në Top Fest me këtë kongë. Kështë që tash e kemi rritjela. Në kanë gjellë edhe njona aprikantëve pa e diskutu, Era.
ajo flet për një etapë të jetës si erë që e vjen e shkon, por nuk na i thotë të gjitha. Ka një tekst pak më të thellë, edhe është këngë balad. Tash i zbulum krejt. A je lumtur atë ka për shumë e lumtur sepse punën e albumit e kam pas si ide mote. Po e dim që e pas mundësin që rini, me pas studio nuk isha mu i tjesht me realizu, sepse... Kushton shumë po financiarisht edhe... Gjitha, kështu që fakti që ne kemi studio në shpe, në alet sa nga e gjithë shumë punë. Cilja ka nga që ki... Në lotët, masi veç e propozoj rini. Rini, gati, shkojmë pra me ka nga në lotët dhe vazhdojmë me... Ti thoje se më doje e pse më ike nuk e di tash lotët nuk i ndalun më lotët se arroj do të nkohën që e kaluam të dy. Se akoma në zemër të mbaj. Se di, si mund e ka shpejt me më harru e let, pas ka qenë për ty me u largu, pas një fjallë të fundit, palam të mirë ti shkove, si stërdi keq për mua. Ti thoje se u më doje, e jetën ma zbukuroje, e pse më ike nuk e di. Tash lotët, nuk i ndalun më lotët, se haroj do të më kohën, që e kaluam të dy. Komën se më të mbaj. Sa për dëgjuam lotët nga Jehon Alumi. Jehon, një kangë fantastike, unë përdu me botirje. Sinqerisht, Rinar, falim... Të tonë falim dhere, përshysh. Albumin e gjeni në YouTube, jënë në kangë të Jehon Alumit. For You My Son, një album fantastik, ju sugjeroj me...
sincerisht keni që ka me dëgju. E honë, pëse në album asë një bashkëpunim? Sepse nuk kom po asë një bashkëpunim. Plan para 2 vite, më ka dështu, në momentit fundit nga dikosh, shto mendoj njerët që... Okay. Edhe u përështë është ustu me bo bashkëpunim e përka. E, nëse realisht kishe pas shef me bo një album, një bashkëpunim, se edhe unë ka njerë habit, në? Jo. Me kush kështë qena jamër? Që nështë abdin e kinë menjen tonë, që her do kur ki me ndu që pse jo? A beson, nështë apri që ati rosti përshë nuk e... Zion prej, bashkëpunim. Po jo, se adin që shenë këto tripat që realisht i ka muzika. Shumë të pasin qetë, në sensin që nëse dikujt i thu të azom, jo me fillim, fajnë, okej, ama me u borë dhe me dështu për që si sa, në nuk më ka duke arsyshme. Do shta për faktin që unë jam shumë e përgjeqme. Jam shumë e përgjeqme, në sensin që nuk vonu në asë në për intervista, më këtonu në 5, jo arë 5 e 5, perfekt. Kam qef që me... Kam qenë një të në gjo e pres nga të tjerët, kështë që nuk e komendu këtë pjesë akoma, po besoj që do të ketë. Komendu. Tregona pak për mbramjet. Po janë masë ato që përna ndalojnë edhe që është përkallonë për mbramje? Mirë shumë. Faktikisht që ato momente që po hapët, që po marë muzikë, shumë jetë aktive këto në kryetë qytetë edhe në për qytetet e tjera. Herë me rinin me gitarë, herë me janë shumë arallë, po gjithësëse që përkallonë shumë mirë. Cili është reportari i Jehon Alumit edhe kanga që se njësë mbramjen për ato? Ose të... Na më herët e kena pas një repertor kitë ndryshe, tash e kena ndryshu në mënyrë që mi u përshëtë. Po, na i kongë, shambull, ma falat busqeshje, është një kongë. Nevoj me knu e knu në publiku? Që e knu në publiku, ka dhe ka, po shumica drejt me tregu, shumicën e kongëve që i kemi në Brefezullat. Ide në këtë masa e kënojnë bashkë me neve. Por në është ta ma falat, busë që e ka një impact tjetër për faktin që njështë të shumë në muzikë. Me diqka që zemra e më thëtë më sepe. Për shambull, cila mundet me konë? Erdhën bënë në qëtë konë, këtash nuk e di. Nuk është që nuk e desha. Jo që s'po du, apo nuk di me kënu? Nuk e desha, se kisha mujtë. Atë pak që deqme, sepse po shko një repertor krejtësisht e kundërt me diqka, vjen të kërkon diqka që ty së... Me bo, ka edhe që si moment e bo. Kush ka qenë inspirimi i Jehonës kër kërkon e vogën edhe ka njës karjerën? Nëse marim për fuqi vokale edhe për dikën që... Ka qenë e Gjmije Pagarusha, cilën më duket që për herë pare pa të ataku në vitin 2000. Po, me një festival që pa ta marrë pjesë dhe pa ta marrë vendin një ditë. Mas albumit apo... Ja, për gjithshme. Ka shumë kongë që më pëlqenë. Feshti me qemi të një qëmija, është një kongë që më pëlqenë shumë. Pëlqenë shumë. Festivali në Rëtëshës. Se unë besoj që vokalet si ti duhet me marë pjesë edhe mu... Pse jo? E kemi mendu edhe nuk është që... Nuk kemi... Ase nuk është që kjo që po du, jam pak tipi pa vendosur drejt me thonë. Po gjithë sësi, unë ka marrë pjesë dyherë në Top Fest, edhe kanë qenë bagit sukseshme paracitit e mija, sepse kisha ftesa edhe në Shqipni, shambull prej aty në festival me bo muzikë.
ma ndej festivale të muzikës së mirë fillë, siç ka qenë Zambaku i Prizrenit, Kosovarja këndon, festivale që ne i bojmë, ka marrë pjesë dhe ka marrë çmime në mustem gati në gjitha rastet. Publiku më i mirë në Shqipëri apo në Kosovë? Nëse mund është me bo një ndamje të vogël. Në Kosovë nuk është publiku i keq, po sikur e ka një ndrojtje me ardhme të thonë Samir Podokësh, ose ishe shumë mirë, ose të pash pëlqeve, në Shqipëri është kjo ma e tekstime. Shqipëni kanë komplimentet shumë të lira, po, njërë tjetër. Edhe mu patë ndohë, masi patë a marë pjesë në The Voice, me shku në Shqipëni, ma bëjë një kohë të gjatë, edhe u që ditë qa që njëtë po mojnë menë prej atje, ndërku këtu s'ma për menë. Na, po geta, harrojmë, shumë shpejt harrojmë. Cili është komplimenti më i madh dhe më i mirë që ki marrë dhe ki marrë? Ose edhe kritika që t'ka shërbyu në karierë, edhe nga kush? Kompliment. Komplimenti që e vlerësoj shumë është për ata që faktikisht e kuptojnë natyrën time. Edhe e vlerësojnë ato që unë nuk mundona me bo kompromis me gjithë shka, vetëm e vetëm për me mërimi një pikë caktume, po shkoj gjithë mund pas asoj që unë e ndjej edhe, bëj, si muzikë, si përgjithësi me jetë. Ndërsa... Kritika? Kështu e menu. A nuk ka? Ka kritika, nështë ta dash mi bo këngë ma thishtë. Që kjo që e marrë, nështë ta ma shumë për muzikantëve që më pojnë. Mos e kompliko shumë. Po, mos e kompliko shumë. Cëllë ka nga për fund? Që kemi nga performu? Okej, ka nga për fund është ka nga e fundit e albumit. Edhe është konga që prej atynve që e kanë të gju albumin të, më kanë thënë që është ma e mira, kanë të lësuat. Në që dhe me shtelash për fund me këndu, është konga që i dedikohet djali të. Për ju, my son. E jehon, për të falenderoj shumë. Renor, edhe ty për të falenderoj shumë që gjëtë të tonë dhe të uroj shumë suksese. Edhe njerë për bëjtirje, albumi jehon nësë është në kanalin e saj, në YouTube, mund të gjeni nën kangë, se cila ma e mirë se tjetra, kash person të mos hezitoni të na shohni në rrjetet tona sociale, në Instagram, Facebook, edhe mirë takofshim javës tjetër. Jehona Lumi me For You My Son. Faleminderit. Me ty jam plota e ditë, mundrit si tje.